Okay, zoti, a lidi kam një pyetje, duke qenë se jeni politikan i vjetër dhe njëni shumë mirë çështjet e sigurisë, sa rrezikon gjithë kjo që ka dalë, informacionet e dalë në publik tashmë kushdo kush mund të ketë akses jo vetëm për një atentat ndaj jush, pra jush, Albin Kurti dhe Ismet Haxhës, por janë shumë dëna tjera sensitive, të cilat nuk e di mund të tensionojnë situatën edhe brenda shqiptarëve. Pra kur them shqiptarë, kam shqiptarë të Shqipërisë dhe shqiptarë të Kosovës. Jo, un nuk e besoj që një person, kushdo qoftë ai, nga Shqipëria që paguhet, ose ai mund të jetë nga Kosova, sepse un kam pas më shumë raste nga njerëz nga Kosova. E kuptoj, por rasti konkret është paktën sipas dokumenteve është një shqiptar i Shqipërisë. Emri i tanishëm ka dal tani dhe un nuk e di kush është, por un kam besim që institucionet në Shqipëri dhe në Kosovë do të bashkëpunojnë dhe do të përpiqen të evitojnë këto lloj veprimesh. Tani ata që përgatiten diken me vrasht të vështirë dhe me shpëtu, por parandalimi, po mendoj, parandalimi po është i mirë. Ju kuptoj, a keni frikë, zoti Alidi? Si? A keni frikë? Shiko, frikë, unë jam shpinë time. Dhe frika mund të them që është e çdo njeri, të çdo njeri i frikohet për jetën e vetë, për familjen e vetë, për njerëzit e vetë. Por unë realisht e kam realizuar ndërën time jetësore dhe unë se kam pas problem, unë nuk e kam nërmen me u frikohet, me u fut në shpirë dikon. E kuptoj. Zoti Xhavi Dalili, shumë faleminderit, isha kënaqësi t'ju kisha në emision për ndarë të rrëfime, uroj që gjithçka të mbyllet dhe mos kemi asnjë incident në të ardhmen, jo për ju, por për askënd, as në Shqipëri, as në Kosovë. Faleminderit edhe një herë dhe uroj punë të mbar. Faleminderit për ju. Faleminderit.